nderuar pjesëmarrës, familjar e të afërm, miq, shok, koleg e dashamirës. Jemi mbledhur sot në këtë orë përkujtimore për të nderuar veprën e pavdekshme të bashkëmalësorit ton, historianit, publicistit, studiusit dhe athletarit Due Bacaj, i cili u nda fizikisht me 30 maj 2025, por jam i bindur se asnjëherë nga memoria e shumë prej nesh në treven tonë malësi e madhe e shqiptarëve në trojet tona e kudo në diasporë. Që në herë parë ju ftoj të ngrihen në këmbë për të mbajtur 1 minutë heshtje në respekt të ndjerit Due Bacaj. Paruar qoftë kujtimi i tij. Due Bacaj Currej ishte nga baza e kastratit Malësi e Madhe, i datëlinjës 1 prill 1954. Prej shumë vitesh, erdhi me banim në Koplik, ku ushtroi profesionin e agronomit, profesion në cilën ka punuar në disa zona të Malësisë së Madhe, të para viteve 1990. Due Bacaj ka qenë edhe sekretari i Këshillit Bashkiak në Bashkinë e Koplikut. E ndër vite, me radhë ka punuar si specialist pranë në prefekturës Malësi e Madhe. Gjithashtu, Due Bacaj ka qenë një nga themeluesit e shoqatës patriotike Malësi e Madhe deri Kombit, i themeluar në nëntor 2013, në kuadër të përvjetorit të parë të ndërimit të treves tonë Malësi e Madhe me titull i lartë deri Kombit nga ish-presidenti ndjer Bojan Nishani, me 25 nëntor 2012, në 100 vjetorin e shpalljes së pavarësisë e ngritjes së flamurit kombëtar në Vlorë me 28 nëntor 1912. Fillimet në publicistik i ka patur në gazetën Malësia, e me pas edhe në disa gazeta të tjera si Shqipëria Etnike, Gazeta 55, TV Kopliku, Revista Shkaba, Fjala, Gazeta Zani Malësis, në revistën online aldrims.net, Malësia.org, Zani Veriut, në gazetën Dielli në SBA e tjerë. Due Bacaj është gjithashtu autor i tekstit të mbi 19 dokumentareve e televizioneve, e ka marrë pjesë në disa simpoziume historike dhe shkencore të organizuara si në Koplik, Shkodër, Lezhë, Tuz, Prishtinë, Namur të Belgjikës e deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e tjerë. Due Bacaj ishte njohur si një nga historianët, publicistët e studiusit më prezent në Malësinë e Madhe e me gjerë, botues i një sere veprash me karakter historik, etnografik, kulturor e studimor, për shumë nga ngjarjet dhe personalitetet me peshë në treven tonë, por edhe mbar shqiptarin, duke formësuar më së miri personalitetin e tij si historian. Botimet e tij janë si me poshtë. Kryengritja Malësisë së Madhe kundër përndorisë turko-osmane 1911, rrëfimi i Shkodrës 1912-1913 dhe malësorët, lufta e Koplikut 1920 dhe ngjarjet që i paraprinë, Malësia Madhe kundër, Muzeu Etnografik i Malësisë, vepër monumentale autoktone e Shtefan i Vezët, Axher Fishta, patrioti i madh, pendart i kombit shqiptar, 15 shekuj kristianizëm, në mes 2 kryeqyteteve të Ilirisë, Shkodër me Dum. Kur Evropa ndante tokat e Shqipërisë dhe libri i fundit i nanti që ka botuar malësorët e Malësisë Madhe që lanë nder e lavdi shqiptarisë. Duke mos lënë në arres dhe shumë shkrime dhe dokumenta me vlerë për ngjarje e data historike me karakter lokal, rajonal e mbar kombëtar shqiptar e me gjerë, të botuar në revista, gazeta e media të ndryshme deri edhe ato mediat ndërkombëtare. Vlen të theksohet se Due Bacaj ishte ndër kontribuesit kryesor në hartimin, përpilimin dhe dokumentimin e fakteve për dëshmorët atdhot të rënë në kryengritjen anti-otomane të Malësisë së Madhe 1911, si edhe për dëshmorët e luftës së Koplikut 1920 e përërë e dëshmorët të tjerë ndër vite e shekuj të luftave e përpjekjeve për liri, çlim e ndërtim të demokracisë, për të dhënë kurdoher treves tonë Malësia e Madhe e mbartroje shqiptare vlerat që i takojnë. Për punën dhe për kushtimin e tij ndër vite, është vlerësuar nga institucione të ndryshme, qofshin ato vendore e me gjarë, ku vlen të theksohet në prill të vitit 2013,
Nga në prefekti Malësisë Madhe është vlerësuar me certifikatën e mirënjohjes me motivacion për kontributin e shquar në promovimin e vlerave historike e etnokulturore të treve tonë Malësi e Madhe. Dhe në tetor të vitit 2021, Këshilli Bashkiak Malësi e Madhe i jep titullin e lartë qytetar nderi i Bashkisë Malësi e Madhe, me motivacion për punën dhe për kushtimin e tij, si një qytetar bashkohor e me ndjenja të mëdha dhe dashurie, botues i disa veprave me karakter historik, etnokulturor dhe publicistik, duke lartësuar kurdoherë treve në Malësi e Madhe e Mizjar. Unë jam i bindur se çdo njëri nga ne e të tjerët që nuk ndodhen këtu, kanë çfarë të shprehin për të ndjerin Dua Bacaj. Duke falendruar edhe një herë për pjesëmarrjen tuaj në këtë orë përkujtimore, u shpreh edhe një herë kushtimet familjes e të afërme, miqve e kolegëve, shokëve e dashamirësve. Dua Bacaj përqoft në paqe. Tash, jam i bindur që gjithë secili, siç edhe thash në përshkrimin e tij, mundet me thanë, mundet me deklarua qoftë bashkëpunimet, qoftë edhe meritat e mëdha që ka pas ky personalitet i Malësisë Madhe edhe me Zjarr. Duke filluar me pjesëmarrjen e nënkryetarës së Bashkisë Malësi e Madhe, zonja Brunilda Isufaj, dhe me radhë kam dëshirë që t'ia ofroj mikrofonin të flasim. Faleminderit koleg, ne jena të dy këto, por sot jenë cilësinë e mikut dhe bashkëpunëtorit të Dua Bacaj, koleg i joti ndër vite, dhe të falenderoj shumë për këtë orë përkujtimore, për idenë që ke pasur për të mbledhur miq dhe të afërm, kolegë të tij dhe familjar në këtë ditë për ta përkujtuar me ngjarjet që ju kanë lidhur me Duajin. Më vjen keq për jetën e tij relativisht të shkurtër, për ato vite që vuajti nga smundja, por më vjen mirë që ai na ka lënë pas një pasuri të madhe, librat, dhe që jetën e tij e pati të mbushur me pasionin e tij, duke i dedikuar fakteve historike për të nxjerrë në pa të vërtetat e Malësisë Madhe, kësaj treve të mrekullueshme që ne kemi. I përjetshëm qoftë kujtimi i tij. Është një çast interesant, meslanës, i dhimbshëm, po dhe domethënës, më pëlqeu shumë rezumea që paragjiti zoti Shepki, sepse ishte mjaft serioze dhe e përmbyllte këtë aktivitetin e Nojës. Noja ka qenë një shok, pa dashur me përsërit ato që kam thënë në intervista apo në statuse, ka qenë një shok i veçantë. Ka qenë i veçantë për natyrën e tina integruese në marrëdhënie me shokët e me shoqet. Ka qenë i veçantë për faktin se ishte shumë i hapur dhe i disponuar për të ndihmuar të tjerët dhe për të bashkëpunuar me plot të sinqeritet. I veçantë sepse ishte hulumtues i palodhur dhe nuk i besonte fjalës verbër pa referenca, por gjithmonë referoi. I veçantë për faktin se Noja punonte me librin në mënyrë intensive. Në kohën kur libri, mirish kultura, po dominohet ose po shtypet nga antikultura dhe mediokriteti institucional, Noja ishte një figurë që gjithnjë e më shumë i dha za fjalës, i dha pushtet fjalës dhe krijoi vlera që mbeten mes tash. Unë do të kujtoj në zërin e publicistikës një diçka interesante, që unë pranë kam qenë një publicist i shquar. Publicist nuk ka Malësisë Madhe, po është publicist, gjeni e veçantë. Noja ka zbulu shumë, ka afru, pra ka sensibilizu për shumë edhe synime anti-shqiptare që janë shfaq në raportet institucionale, qoftë religione, qoftë politike, qoftë pra Noja vinte gjithmonë me atë oreksin për ta pasuru menimin, për ta pasuru sensacionin dhe për ta bërë lexuesin për vete mand të argumentit, dhe jo mand të retorikës që është e lodhshme, e pashëndetshme dhe parazitare. Kam shumë për të thënë për Nojën, por përpiqem mos përsëris çfarë kam thënë. Noja jam bukur që u kujtuar për ta ndëruar në këtë formë zoti Shepki, që Noja dëshmonte se ishte prind i mirë, po ishte gjysh i mirë shumë, pra padyshim si që kam thënë për shumë të tjera si qytetarë familjare me radhë. Du të them të gjithëve
Jam shumë faleminderit si një mik i Nojës dhe shok i Nojës, po unë kam pas shumë mik Nojën, kam pas me te shumë bashkëpunime, kanë dalë në media brenda dhe jashtë vendit, dhe madje kem pas edhe diversitet menimesh, por diversitetet e këndshme që i kanë preferuar të huaj. Sepse dilshim dy zera, pra, po që bashkoheshim njëjtën çështjen shqiptare. Edhe herë duhet ju falenderoj gjithë në mënyrë të veçantë pra Zotërit e Bashkisë, zotin Çutki, që nuk ka kryer thjesht rolin e një miku e një shoku, por shumë bukur kreu edhe rolin e institucionit pra të Bashkisë për të përkujtuar, për të sensibilizuar për një mungesë që do ta njehim shumë gjatë, për një zonë të veçantë që është zoni i Novbacit. Ja, miqtë e mi, do ta njehim këtë gjë, po të kujtojnë mirë këtë, do ta njehim. Është e vështirë të gjesh një zonë që gërmon, që ulëmton dhe që i përgjigjet sfidave të informacionit. Pra sfidave që ka sensibiliteti progresiv, aq më shumë në epokën e postmodernizmit dhe posthistorisë, kur njeriu ka probleme serioze edhe me vetveten. Ju faleminderit për vëmendjen. Jam i bindur që gjithë secili që kanë ardhur ka ardhur me një pikëqëndrim që po respekton Nojën, jo thjesht si një banor i qytetit Koplikut apo i Malësisë Madhe, por Nojën në veçanti si një personalitet i letrave malësore edhe shqiptare. Sot do ta konsideroja një ditë të veçantë, një ditë e trisht, pasi përkujtojmë ditën e fundit të një shoku dhe një miku, i cili ishte dhe do të mbetet pioner i ulëmtimit të historisë së treves Malësia e Madhe. Ai do të mbetet një raft, një dritë nga ko ne vazhdimisht do të hedhim syt, do të përqendrohemi dhe do të marrim nga ato mendimet e tij, nga ulëmtimet e tij, të cilat ai evokoi dhe i solli ndër libra. Nobaci, përveç se ishte një mik i ngushtë i jone, ai do të mbetet një figurë ndritur, ai do të na mëngoj për gjatë dhe do ta kujtojmë gjithmonë si njeriu që gjithë jetën e tij ja përkushtoi letrave. I përjetshëm qoftë kujtimi i tij. Atëherë, mirënjohje për jetë veprës së Nobacit. Ka qenë një punë shumë e lodhshme për Nobacin, sepse është në historinë të rrallë, ashtu siç ishte edhe Nikola Sfathari, ishte miki do të kaç si Fitore Nuzit, Iramis Lix, e i shumë tjerëve që nuk jetojnë më. Mirënjohje thellë për veprën e tyre. Unë jam sot këtu me të vërtet për t'i sjell mirënjohje edhe pas dritë edhe familjarëve të qofshi vetë për këtë person që jetën e tij ja kushtoi me të vërtet malësisë, se malësia ka nevojë, dhe ju lumt Bashkisë e Zotit Çutki, nënkryetarës që janë prezentuar dhe njerëzve që janë prezent për të respektuar një figurë që duhet vlerësuar dhe nderuar. Nderime për jetë në Bacaj. Të nderuar pranishëm, në një herë dhinja, kur vjen të na, vjen me na kujtua se jemi udhëtar të përkohshëm të kësaj jete. Gjithsecili për nesh ka një rrugtim, disa shkurt, disa më gjatë, por lufta e gjithsecilit për nesh është që të lajmë një gjurmë, të lajmë një kujtim, të lajmë një buzëqeshje tek të gjithë njerëzit që kena fatin e mirë t'i takojmë. Dhe Ndu e Baci këtë e ka ba. Kalon pakës prej vetes të çdo malësor, kalon një gjurmë të madhe të Malësia e Madhe dhe rreshtohet shumë krenar në panteonin e vlerave të saj treve të madhe. Malësia është një gur që ka prodhua elitë. Elitë jo vetëm për Malësinë si zonë, si treve, po për Shqipërinë edhe për mbar botën që njihet. Shumë herë ne s'kena ditë me respektu njerëzit që na kalojnë afër. Nuk kena ditë as njollanat vlerën e madhe që ata kanë. Dhe kur i shohim që na largohen, përveç boshllëku që lanë të miq, të shokë, të familjarë, lanë edhe veprën e tyne, ku na hedhim syt dhe themi po, ky ishte një njeri i madh.
Uroj shumë që ne që jemi këtu, por dhe tjerë që na dëgjojnë e na shohin, të fillojnë dhe të reflektojnë mbi jetën, mbi vlerën që kjo ka dhe mbi njerëzit që na rrethojnë. Gjithë secili prej nesh kena afër njerëz të mëdhenj. Të mundohem që këtë madhështi që ato kanë, t'ua japin sa janë gjallë. Dhe kur janë larg nesh, ngelet vetëm kujtime tamla, lutje dhe mirënjohje. Unë sot për Noe Bacin kam lutje, mirënjohje, i përjetshëm qoftë kujtimi i tij. Faleminderit. Edhe përshëndetje, unë duhet të diçka ndoshta si interesante, sepse i njeri Noe Baca fillimisht ka fillu punën në fshatin Kompliksipër. Me të marru shkollën në mes me agronom, erdhi aty, unë isha diqa 2 vjet më i vogël edhe vjen me 1 metër shërit, metër mjeshtrash. Edhe kom pasi aty, nuk ka pasi e metër ashtu, edhe po jo ashtu, dhe që ideal shumë i bëjisht, por me kulturë, ma të distancën e rreshtit, ma të distancën e fidanit. Ma vonë, masënej, me të njerin noj, na bashkoj fusha e kulturës e artë dhe sportit, por unë në fushën e sportit më kërkonte shumë historike nga Malësia Madhe, bile të gjitha 2-3 komtesa që kam mojt, a i një shkrutet atë makine Shtipit, me korektote, redaktote, dhe ishte i gatshëm për gjithken. Unë rruj një respekt jashtëzakonshëm, a i pas dritë, i përjetshëm qoftë kujtimi ti, por këna umë një shok të mirët në rrugë. Ju faleminderit për kuptesin. Noe Baci nuk ishte lord, por ishte një mansor i ndershëm, një figurë, një emër dhe një historian. Ai nuk ishte i vetmuar. E mori rrugën për Amerikë me mallin që la këtu, me shoqërinë që la këtu dhe me problematikën e dheut vet që herë ishte dakord dhe herë nuk ishte dakord. Dhe u prit në Amerikë si shumë herë të tjera që shkoi i ftuar atje. U prit me përzemërsinë e pjesës tjetër të mansorëve, e pjesës tjetër historike që ndodhet atje. Me të vërtet, Noe Bacaj nuk mbaroi për histori si deg, mbaroi për agronomi. Por për çudi kena shembuj interesant. Nikolnik Prelaj shkon në Prishtinë për pikturë. Kthehet tenori më i mirë i veriut, shok i Kastriot Tushësh, në shumë duete, dhe një emër që Malësia krenohet në atë fushë, po jo në fushën e pikturës. Derada shkon për studime për drejtësi, i atje çon atje, por kthehet me veprat që e bante pa vdekshëm emrin e tij. Shumë shembuj të tjerë kësaj fushë janë. Me të vërtet Derada vdiq me 2 saraga në xhep, por nuk vdiq emri i tij. Me të vërtet Noe Bacaj nuk ishte i pasur, nuk ishte lord, por sot ne na mbledh pikrisht për emrin e tij. Dhe unë me binje po ju thonë diçka, që të gjitha fjalët që ne po flasim këtu, do të harrohen shumë shpejt. Por vepra që ka lënë Noja, do të mesin. Do të ketë referencat, do të ketë kujtimet, dhe do të ketë vlerësimin e kohës. Shpesh, kur njerëzit ndahen nga kjo jetë, kena disa epitete. Për shokët e mi thonë shkoj. Për diken që i ri thonë vdiq. Nërsa Noja as nuk shkoj, as nuk vdiq. Aja është mes nesh me veprën e tij. Për ne krenohemi me këtë emën që Malësia e ka si medalje,
Falënderit të gjithëve që jeni këtu dhe rrofshi ju në shembullin e më të mirëve. Falënderit. Së dhe respekt për ju gjithëve që keni lënë kohën, ja keni kushtu këtij person i cili ka lënë gjurmë të shkëlqyera në Malësi të Madhe. Me thënë të vërtetë, Malësia e Madhe në këtë vitin e fundit diçka afër ka humbur 3 personalitete të artit. Pjetër Vugën, që është një artist i përmasave kombëtare e shumë ma shumë, Tonin Kaçaj, një poet brillant, një inxhinier, një njeri i jashtëzakonshëm, e tash edhe Nua Bacën. Ne që merrena me kulturë, me histori, me letra, ndoshta e përjetojmë pak më thellë se tjerët humbjen e shokëve, e sidomos këta shokë të mirë, e të ri, janë që të lajnë gjurmë. Për Nua Bacën, unë personalisht si njeri, si qytetar e kam njoft shumë pak. Nuk është se kam njoft, pa kam njoft pak. Se unë nuk jam rrit këto në komplikën Malësi të Madhe, në Bajs, pa jam rrit dikun ma nej dhe jetoj për rrëth 20 vitesh në Shkodër, pavarësisht se unë kontributin të maqë që më ka lanë se odi e jep Malësi të Madhe. Dhe me thënë drejten, unë e kam njoft në përmjet librave, në përmjet promovimeve të ndryshme, dhe gjithmonë vesh fjallë mira kam një për të. Sot këto erdha me ftesë të mundit, si e ka koshërin, unë tash e mora vesh se është prej fisit Currajve, që nejna një alijet e basadit me këta, edhe kam detyrim moral shpirtnor, edhe si malsor, edhe si intelektual, edhe si koleg me respektu deri vdekje. Për mu zjatë, këtu nuk ka veni me lanë mendë dhe me këshillu shokët asë me i ba kërku i vrejtje, po këtu a veni që mu shprej, mu shtoj me familjarve, djali ti e familjes, fëmijëve ti e bashkëshortes ti, edhe me që vetë dësha njerëzve ata që e ndjen me zemër dhimbjen e humbjes së këtij artisti, këtij shkrimtari, këtij publicisti. Noja për mu ka kanë burri i ekuilibru. Ndaj i lutem Zotit ta gjajnë parajsën e familja ti ta përballoj dhimbjen, sepse në fundit ai s'ka dek një djalë i ri, s'ka lanë kërë brava, ai ka lanë shtëpi plot e familja gjithë i përjetshëm kjo kujtimi i tij. Ju përshëndes gjithëve, në veçanti organizatorët, zotin Sytke dhe Bashkinë Malësi e Madhe. Unë e kam njoft Nojen më vonë, pra të paktën 20 vjet të fundit, ka një bashkëpunim në lidhje edhe me çështjet e karakterit shkollor dhe historik. Ka qenë njeri, unë e njoh si dhe dorui mrejtësa të jashtëzakonshme, njeri shumë i gjindshëm, i qeshun, i afrueshëm, sa herë kena ndajt librat që ai i ka botu të gjitha kopjet mi ka sjell, kena pas një raport të jashtëzakonshëm, ruaj mrejtësat që janë të pashlyeshme, me thënë drejtën, dhe prandaj kam marrë pjesë këtu me shumë kënaqësi, sepse për mua ka qenë një mik shumë i mirë, një vlerësues edhe mbështetës shumë i madh. Në çdo periudhë që ne kena pas nevojë si shkollë për aktivitete, edhe personalisht që e kam njoft, ruaj mrejtësat më të mira. Edhe ju falenderoj dhe ju vlerësoj shumë që i përkujtohet kjo figurë, i përjetshëm qoftë kujtimi i tij, po shoft në paqe. Ju falenderoj. Me folë më së të në personaliteteve, pas të fjallëve që i thamë të fjallë më të mira. Në base dhe nuk e kena thamë ato që i takojnë. Jam bashkë mështatari ti, dhe më për që në ndanë, kam i në lejë rritë bashkë, se më në që ku ka pas shpinë, e kam pas krejt afer, dhe kam një qysh fëmi, edhe i tilë ka qenë edhe fëmi në një njëri shumë i mirë, shumë i dashur me shokë me gjithë sa, të gjithë e zgjidhëshin me pas me vete që në duke i, se ishtë vërtet në vej njëri mirë. Unë kam bashkëpunuar me të, kam redaktuar një libër të ti, dhe me thënë drejten nuk më ka nxjerrë shumë punë, shumë të lashe, pasi doja ka qenë shumë i kujdesshëm. Sidomos në përzgjedhjen e referencave, në shënimin e referencave, ku ai merrte materialin cilin e paraqiste në libër. Unë në këtë rast dua të ju shpreh ngushëllimet e mia familjes dhe noja qoftë mirë me Zotin atjet, e po qoftë në paqë, i përjetshëm kujtimi i tij,
Faleminderit gjithë atyre që kontribuan në organizimin e këtij takimi. Spari do të shpreh ngushtimet mas sinqertë të familjes ti, pse se ka humbur njërin më dashur, një personalitet i shquar i malësisë madhe. Unë nuk kam që të shtoj më shumë se sa thanë më përpara, por veçantë ati se ka këni sakt në pasurimin e fakte historike. Jo si disa që i kanë pasuru si mas dëshirëve tëne, si mas preferenca që kanë pas për fshat natyrshëm për figurat tjera. Unë thëmë që brezat e arshëm do të njohin për rezerva, o anë e malli që ka në i burri, për gjithë ka lanë pas në shkrimet e ti. I përjeshëm që oftë kujtimi ti. Pas në jetë familjen dhe gjithë kërkën ka lanë mrapan. Ashtë i nëmën të fisit Currej, dhe si kushëri joni, u falenderoj Bashkinë Mërësia e Madhe për organizimin e kësaj ore përkujtimore. Duhet të falenderoj gjithë pjesëmarrësit këtu në këtë sallë. Falenderim të veçantë kanë gjithë ato persona që folën në mënyrë të jashtëzakonshme për kushërinë tonë, ndjerin Nua Bacaj. Të flas tash për Nua Bacaj, unë s'm takon se fol t'ju. Unë po them vetëm një gjë. Amaneti i Nua Bacajt ka qenë përpara që t'i dërgonte djalin, nipin e tij t'ia çonte babait në Amerikë. Edhe mas atij veprimi, për mua tha, marrin fund jeta. Ashtu u realizua, ashtu përfundoi dhe për ne, për gjithë ata që e kanë njoft, është një shembull i mirë që duhet merret në konsiderat. Duke ju falenderuar, edhe një herë shprehim ngushëllimet gruas, djalit që janë në Amerikë, edhe gjithë shokëve e mezëve që kanë pas. I përjetshëm qoftë kujtimi i tij. Atëherë këtu u fol shumë për të ndjerin tashmë Nua Bacaj. Unë dua të ndaj vetëm disa momente të ditëve të fundit. Më vjen një pako me libra si porosi që do të ishin për gjimnazin, dhe unë po fokusohem tek kjo pjesë. Edhe personi që më sjell më thot janë librat e fundit. Me thënë të drejtën nuk u ndjeva mirë, shumë trishtueshëm. Dhe më e pakta gjë që mund të bëja në këto momente ishte një falenderim. Edhe zgjodha të them librat më të rinj, jo librat e fundit. Një falenderim ishte më e pakta që unë e bëra, e postova në rrjetin social dhe në emër të shkollës, dhe mbas 2-3 ditëve, dikur 2 ditë përpara asaj të ndaj nga jeta, më vjen një telefonat nga bashkëshortja Liza, me cilën unë edhe kam punuar, edhe më thot, Noja është në gramat e fundit. Ishte një moment që e përjetova shumë trishtueshëm. Por, thot, me la amanet që të lutem, unë nuk mund të kthej përgjigje në statusin që Merita kishte bërë, kështu që ma kryeni ju këtë amanet. Ajo më foli me një zë shumë të dridhur normalisht, sepse po përjeton të momentet e fundit të njeriu të saj të dashur. Atëherë, unë kuptova që dhe ky njeri, madhështia ishte mirënjohja, dhe njerëzit e mëdhenj, me gjithë ato që ju përmendet më përpara, të gjithë parafolësit, vdesin 2 herë. Një herë si njeri dhe një herë si njerëz të mëdhenj. Por vdekja atyre nuk mund të quhet vdekje totale përderisa ne kemi librat, veprat e tyre. Dhe njeriu harrohet atëherë kur ai nuk përmendet, dhe ajo është vdekje totale. Ne duhet ta kujtojmë. Në planet tona shkollore, çdo vit ne kemi pasur emrin e tij të shënuar në takimet që do bënim. E kemi pasur të pranishëm në konsulencat historike të takimeve në lidhje me shumë çështje që lidheshin me problematikat historike të malësisë së madhe që nxënësit nuk i bënin nëpër shkolla. Noja ishte i gatshëm, edhe kur nuk mundi të vinte, të ishte i pranishëm fizikisht, sepse smundja natyrisht ja bënte të pamundur një gjë, ai na e dërgonte qoftë me email apo me mesazh materiale. Gjithmonë ka qenë i gjindshëm pranë nesh. Unë dua t'i shpreh me këtë rast ngushëllimet e sinqerta Alizës, Leos, djalit, Malvirës dhe Lauretës. E përjetshëm qoftë kujtimi i Nojës. Faleminderit. Dhe njëherë gjerasin t'ju falenderoj për prezencën tuaj në këtë orë përkujtimore
me rastin e vdekjes së mikut, shokut, dashamirësit, pse jo një familjarit të mirë, historianit dhe publicistit të nderuar Ndue Bacaj. Dua të kujtoj telefonatën e parë sapo kam rritur në Amerikë, bile nga New Yorku, jam tha përballë ndërtesës së OKB-s dhe po të marrë tha në telefon me kamerë, për dorë prezent, ishte bashkë me të birin edhe bashkë me nipin. Me në fund tha rrit ati baj bashkë të dy, për mu tash i tha jeta tha ka kuptim tha nëse jetoj tha në ditë ma me ta, po edhe nëse nuk jetoj tha për mu tha e kam mbyll tha kapitullin e jetës time përderisa rrita t'i bashkoj këto dy tha me njëri tjetrin. Unë e kam pas gjithmonë, përveç se aty që fola me shkrim, ka pas gjithmonë kujtimet, ne pothuaj se ka vite që kemi pi kafe në çdo mes bashk me Nojen. Unë e prita se po vjen prap Noja në Koplik për ta pi së prap kafën dhe për të kujtuar ato ide projekte të cilet ne kishim në plan, por jam i bindur që edhe unë, por edhe i biri, edhe familjarët e tij, jam i bindur se çdo mik e shokë dashamirës, edhe ato, si Noja mund t'i kenë lanë rrugës, ne do t'i çojmë amanetin e tij deri në fund. Gjë rastin edhe herë të ngushtoj familjarët, Lizën, djalin edhe dy vajzat, nipët, po kështu edhe të afërmit e Ndue Bacajt, shokë të miq e gjithë dashamirësit edhe ata që nuk ndodhen për arsye të tyre, jo për arsye të mungesës së njoftimeve. Edhe një herë ngushtime gjithëve, Ndue Bacaj për shoft në paqe. Faleminderit.